Përshëndetje nxënës. Unë jam Sadbere Biçko dhe së bashku sot do të mësojmë njësin e re mësimore, tri fetë më të njohura monoteiste. Lënda Edukata Shtetare, klasa e 9, tipi i orës zhvillim, njësia mësimore gjendet faqe 91-93. Shpresoj që librat i keni para vetës. Në zhvillimin e historisë njerëzore, fetë më të njohura monoteiste janë judaizmi, feja krishtere dhe islami. Judaizmi. Judaizmi konsiderohet se i takon periudhës rreth 1000 vjeçare para erës së re. Ky lloj fesë është i lidhur me hebrejt e lashtë, të cilët jetonin në Egjipt, në Egjiptin antik pra dhe për rreth tij. Besimi në një Zot të vetëm kërkonte nga ata bindje dhe respektim të kodeve të forta morale. Është një nga besimet e para monoteiste të regjistruara dhe një prej feve më të vjetra trashëgimtare të ushtruara gjerë në ditët e sotme. Feja krishtere. Krishterimi fillimisht nisi si një sekt i judaizmit. Është fe themeluar si pas mësimeve dhe të dhënave nga Jezu Krishti, i cili predikonte se ai vetë është mesia hynore dhe shpëtimtari i premtuar në Bibel, në beslidhjen e vjetër. Besimtarët në këtë fe ishin të përndjekur e të persekutuar, por perandori Konstantini e sankcionoi krishterimin si fe zyrtare të perandorisë romake. Nga ajo kohë krishterimi u përhap me të madhe dhe sot është një forcë që mbizotron në kulturën perëndimore. Degëzimet kryesore të krishterimit janë katolicizmi romak, protestanizmi, ortodoksizmi lindor. Feja islame. Feja islame buron nga mësimet e profetit Muhammed, nga shekulli 7 i erës sonë. Në fejnë islame, Zoti i vetëm është Allahu, i cili qëndron mbi gjithë jetën njerëzore dhe natyren. Feja islame mbështetet në 5 shtylla kryesore. Dëshmia, nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, ndërsa Muhammed është i dërguar i ti, realizimi 5 të falurave në dit, agjërimi, dhënja zekatit, një pjesë nga pasuria atyre për të varfër, përpjekja për të vizituar Mekën, haxhi. Ju lutëm në fletoret e juaja të shkruani rreth një feste fetare. Detyr shtëpije. Përfundoni aktivitetin 1, 2 dhe 3 në libër në faqen 93. Përfundoni aktivitetet në fletoren e punës në po të njëjtën njësi mësimore, përshkruani të përbashkëta dhe të veçantat e tri feve, dhe bisedoni me prindërit për çështjet që ju interesojnë lidhur me këto fe. Ju faleminderit.